Zvalon, mirë mëngjes, Arber, mirë se ardhët në studio. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Qushene? Mirë. Të busqesh, ora, për jo? Oh, full, fresh. Të sa po këthyër nga Katari, qush keni kalu fillimisht Arber, qush të du Katari? Shumë mirë, në shumë aspekte, botë e re, zhvillim i ri, për ne është rëndësishme me pa, po edhe me qu, i që të thosanat kryesore, kënë, ma të dhe i pofolim në detaje, normalisht. Sigurisht. Valon, ka qenë siguriv edhe për ty hira par, apo jo? Po, hira par, hira par edhe e jashtë zakonshme, për ne keni prijetim shumë i mirë, unë ata kënë asë zhvillimi shumë madhë, edhe po mënoj bukur edhe ade me të ndru pak perceptimin për atë pjesë të botës sëpse na kur të folim për botën arabe i kemi të fa perceptime këtë kontra, po unë mënoj që për një 10 vjetë a i ven kam u kongë kështu 10 destination. Arsua pëse këni qenë atje është që është në bajtë Web Summit-i dhe këni qenë disa kompani, disa të rinë të Kosovës, si kurse Bonevet dhe një kosisht Halakate që jenë bo pjesë e këti summit-i. Flasim njerë për rëndësin dhe për këtë summit. Qëfar është këtë summit? Po, këtë Web Summit-i më bëtë që so ku, të është për hirtë parë është në Katar, na ishim edhe vjetë në Lisbon të Portugalis. Web Summit-i më ledhë të gjithë njerës cilë kanë ndikim në industrin e IT-së, digitalës, ekonomisë digitalë në përgjithësi, dhe përbohët prej punëtorive, seminareve dhe konferences si ngjarje. Është gogja i madhë, në ato të Lisbonës marim pjesë dikon 67.000 njerës, ndërsa në këtë Katarën e 12.000 njerës, ne kemi qenë një ekip prej 10 ose 15 vetave që kemi shku të organizatave ndryshme si Open Data Kosovo, Cactus Education, Boneveti, une dhe disa tjerë, edhe zakonisht na përveç që tha dhe Arbi shkoj me mësu, me pa, na e kemi një farë rolit të ambasadorve të vendit tonë për mi bo këto lidhjet e para në mënyrë që me i pru. Për shambull, me neve ka qenë edhe Qendra Inovacionit Kosovës i CK-ja, drejtoresha e re, me tia, edhe është shumë mirë me pas qitë mundësi që në epët për mi bo këto bashkëpunimin dhe shtetëror. Tash, ekipi presidentës dhe presidenta tha që janë të bënu me hek vizat, kështu që menoj që këla më konë shumë ma ofër me... Bukur, edhe me atë pjesë të botës me Katarin. Mirë, për Bonevetin është hera apo ashtë e mërë pjesë në këtë summit, apo këni marë pjesë edhe në Lisbon? Në Web Summit është hera apo që këna marë, në edicionin special të ashtë Katarit. Për ne ka qenë shumë rëndësishme me po, normalisht po dim teknologjia që po hecë, po shojmë inteligencën artificiale që po aplikohet në çfarëdo industrie, që ka ndodhë me neve, që ka ndodhë me edukimin, që ka ndodhë me formimin, që ka ndodhë me karjerën. Kjo është njëna pi perceptimeve kryesore, po njëna prej analizave kryesore që në nevojitet me bo tashë. Web Summit-i e paracitke, sidomos për interesin në tonë tashë që si ka mëndru kualifikimi njërzorë. Që është këna nevoj me pas fokus në aftësit njërzore, më këthy në gjenes të aftësive, si me qenë kreativ, me qenë kurios, me ditë me zgjidhë probleme, me ditë me qenë bashkëpunues, pavarësisht diversitetit kulturore dhe ndryshimeve kulturore. Këto kënë disa prej temave kryesore për ne me interes, kështu që e konfirmoj atë përqëmërin ton që ka me qenë një eksperiencë shumë e pasën nga ona e validimit eksperiencës ton, po edhe njoftimit me trendet aktuale botnore. Shumë mirë. Dhe sigurisht, trendet aktuale botnore është dhe inteligenca artificiale, besoj që ka qenë tem e këti summit-i, apo jo? Kryetem. Kryetem. Në gjdo pik përmendet inteligencë artificiale. Po dhe të na, kemi përmendu në këtu i në konë që të taurin, kër këna full për inteligencë artificiale dhe paka shumë u konfirmun që ato që ka na veç pishojnë për shkak se na si shtet kena përdorimin shumë bandë internetit dhe jena ko gjatë digitalizum edhe na biznesit të na veç kanë fillu me kulturën cine e ajt, po që ajo që tha dhe arbi do në formimi, edukimi të na është që ajo pjesa që përmungën në anë tjetër aty e pam që ajo që ka quen punë dhe karierë për ndryshën, bile në njënën për ligjeratave që i folte ajo prezentusja korporatave të gje më spritni ma shumë se 5 jetë mi zgjatë një shkallëci një punëtori. Pra për para e shku e ki kry shkollën, ta falë zotë i shnetën, ki nej që atë punë e ki kry sëd, ti du është non stop me rizbulu vetën, me shkallëci të reja dhe me aftësu vetën për me qenë i konkurushëm. E dyta ke
kjo pjesa e AI që thotë kam i zavendësu këtë punt, realisht kam i zavendësu disa detyra të punëtorit, edhe kjo kam e bo për dikon ma letë me kry punën, për dikon ma fështirë, po dikon vend si Kosova ku një punëtori ka shumë detyra, atër i bjen që AI kam i zavendësu shumë edhe një faforme, kam e hup vlerën, pa që se ka qëtë aftësin e përdorimit të AI-t edhe zhvillimit të punës ose karierës vetë, bashkëpunim me AI. Dhe që, me sa duket, ndryshimet të mëdha po ndodhen dhe të cilat janë përqafuar nga shumë kompani të mëdha botnore, si kurse në karierë, në profesion, besa dhe në jetë, dhe në gjithandej në çdo fushë, apo jo? E vërtet, e parat, parat, ti e tha shumë mirë, dumimi po ndryshimin si pozitiv, moment që na shumë ndryshimin si si diçka që po na zan frymën, atëherë kena mi pas shumë vështirë, sepse po vjen me hapa galopant, shumë të mëdhaj. Njëna prej tematikave kryesore që u përmend ke, nëse teknologjia po ec kaq shpejt, çka po bëjmë na, pse nuk po ec edukimi, pse nuk po ec qeverisja me hapa të njëjtë, çasja duhet me qenë ngjashme, po e para bazamenti duhet me pas si pozitive, duhet me pas si diçka që neve kemë në ardhmë në përdorim edhe në shfrytëzim të mirëfillt. E mas ne normalisht është me qenë të hapun edhe me pranu që karriera ka ndryshu, jeta ka ndryshu, dhe teknologjia është aty për përparimin tonë të përgjithshëm njerëzor. Kjo folën shumë tematika, o folën industri prej ushqimit, o folën prej industri prej modës, o folën prej industri për qysh na blejmë sene, me kry shoppingin hargjin ditor me një SMS, e ndryshon nga orë tana që po hupim tash, mund në kohën me qu tash në zhvillimin tonë, me kry hapa proceset cilat në marrin orë tana në punë, me një input thjesht, me një preket thjesht, janë shumë të ndryshme. Njëna prej sanëve kryesore në shta që e pamë është që neve në televizion tash po na shohin, po na dëgjojn, po nuk po na ndihin erën, është digitalizimi i erës. Po, edhe kjo ka u fol një prej hapave teknologjive më thyrëse tash për momentin. Për ata që e dojnë teknologjinë, për ata që e dojnë ndoshta edhe jetën, është kohë interesante, është kohë eksituese me qytë kështu me tërë ma të sakt. Edhe ata që janë vish në hap me teknologji, me siguri është andrë për ta, që disa prej punve t'i kryojnë me një pull dhe në anë tjetër t'a shfrytëzojnë kohën për diçka tjetër. Për sa jemi të gatshëm ne si popull t'i përqafojmë këto ndryshime, qoftë punëdhënësit, por edhe punëtorët? Si popull, si kështu përshkak se na tri dhe e kemi pa dhe në kohën e Bitcoinit e këtu tjerave, gjithmonë kemi qenë, edhe pse nuk mësohet në shkolla, për ato senën a i kena adaptu edhe i kena marrë. Njëti senën me TikTok e më prajemi bo trend këtë botën me shumë video, përshkak se kemi kohë, kemi vakt, mu marrë online. Jemi kreativ. Po jemi kreativ, po vërtet që jena kreativ. Edhe që është u prezentëshëm, atje, where are you from? I'm from Rita Ora Dua Lipa. Edhe në që mi kalëzu, veni vogël, po kreativ. Po, si shtetë nuk kemi gati, përshkak se pjesa kryesore e implementimit të platformëve të AI-të është të dhëna. Në Kosova një si shtetit cili nuk ka të dhëna, edhe ato që i ka nuk i ka shumë të sakta. Kështu që AI e ka qatë idejnë që ti mundësh me i marru. Kështu që edhe për bizneset, po edhe individual dhe kejtë, ata cilë dojnë me implementu AI, me i pas të dhënat, është sani maj rëndësishëm, në mënyrë që AI me mujtë me implementu edhe me është i përpara. Ato që ka pa ma tje në prezentime, në dikon 80% të kohës mu ka dukë si magji. Unë njëhim si dikur që kom provojt gjatë në këtë industri, po vërtet AI, mënyra implementimit, mënyra kombinimit platformave, e ka bo që shumë dësene kanë me ndryshku që dikush ka me pas të vështirë me përjetu me përvalu, po që shta edhe arbrin ndonë ndryshimi është masiv të ndodhë. Do të abëni dhe jo implementimin e këtyre regulorëve të reja që i ka shkaktu inteligencë artificiale edhe në bone vetë, a do të adaptoni, sa do tjetë e vështirë për juve? Tha shumë mirë, njëna prej shqetësimeve kryesore, jo veç në Web Summit, po tash në jetët tonat përdeshëm është përdorimi etik, spari i përdorimi, pastaj përdorimi etik i inteligencët artificiale, shumë ndjeshme, limitet ndonë se janë të mëdha, këto limitet të mëdha mundën me shkaktu edhe probleme. Për ata duhet edukimi me qenë konform këti zhvillimi. Nuk mundin na me shfrytëzu teknologjitë 2030-es me një sistem të edukimit që kam betë shumë vite prapa.
nuk mundemi me ju qasë edhe me shpresu që ndoshta na kena me qenë literal, kena me qenë dishëm në inteligencë dhe kena me ditë etikën e inteligencës artificiale, tu e prit me na ardhë e ushqyne prej gati prej internetit. Sistemi jonë shoqënor, sidomos sistemi formal edukativ, duhet me marrë hapa serios drejt konformimit gjitha planeve krasë të rezhvillimeve. Duhet me eduku mësimdhënësit me i përdor, duhet me eduku nëzënësit me i përdor, edhe si me i përdor, po gjithashtu kjo është edhe synimi bënë vetë, që me inkorporu, po me inkorporu me një takt etik, cilit kish me e mbajt anën njerëzore, anën personale, valide ende, sepse kjo është frika kryesore që na kena. Po mesazhi kryesor është që, e thash, nuk mundemi na me vazhdu me shpresu që si Kosovë me qenë digital, qysh po e brendojmë, pa e pas sistemi formal edukativ me të njëtat hapa. Në këtë formë nuk është shumë shpresëdhënëse. Do të thotë duhet tek sistemi arsimor të punohet më tepër në mënyrë që me qenë gatshëm edhe për të bënë vetë, edhe për shumë punë të tjera, sepse pastaj është një balans shumë i madh në mes të asaj se çka të ofrohet në kompani të këtij sektori dhe në mes të shkollimit që bëhet tek fëmijët. Po fatmirësisht për ata që dojnë me mësu dhe më zhvillu ka resurse online. Që atë në nëmbele thëmë so këshur Netflix mëso AI, për shkak se kam e dy vytë. Se unë ka gjithë shumë isë në kohës, shokën më atë mire kam Netflixin. Po dhe po ideja, po edhe ajo është e mirë për shkak se e rritë një rritë e përgjeshme, do njëzë me një rritë përgjeshme me aftësi për me përdorë vegla si këto të AI-të kanë me mujtë me rritë me... Gjindin ide edhe. Po ide edhe me kryu për mbajtje edhe me bo gjana atë mira. Po në anën tjetër, kjo që shpetu të zhvillu, e thash edhe atëherë kur kesh në emision të mëngjesi, do në ke një vjetori që GPT-s, do në për një vjetë, so zhvillu të ashtë një vjetë e dy mujë, të është pramendo sot 5 vjetë. Do në ideja është që sësia të dhonave që ka mu prodhu edhe mënyra që ka mu automatizu procesi, ka me bo me ndryshu edhe mënyra. Unë shpesh për thëmë AI nuk është një feature, një programi, pra nuk është një program aty që instalion të nëpë. Kjo është një ekonomi këtë e re. Pra, ata cilët kapën të partë, nëzojnë hapin, ata kanë me mujtë me mri dhe me mbjetu qëfar të ndryshimin e tarën. Ata që punojnë metodën tradicionale ose thojnë, adi që ka unë e kom babin doktor edhe kry doktor edhe buna doktor ose avokat, adi më vije keq, po s'ka me mujtë. Ka me qenë pjesë përbërse e të bonit punës, zhvillimit karierës, inkorporimi i këtyre veglave, si AI, po na përpërmenin që GPT, po ka shumë vegla tjera të cilat i këshin dërtu. Njona për tëne që pom edhe atje, ke builder.ai, ku njerës që ka një rritë përgjeshme dhe dimi përdur këtu vegla, mujnë në maru aplikacion e vetë. Vetëm me zo, i thu, përmëvi një aplikacion me buë për me përësi të shqim. Po du me pasë që dritare, po du me pasë që ta, që ta, edhe aja marë ke në kohë reale që të. E për shumë, aja ke ma shumë se ma gji, edhe në kështu, e jashtë zakonë shme, sepse diçka stilës ke mund me paramendu 50 ma herët. Kur ti peshe ato të ndodhë aty, ke e jashtë zakonë shme. Dhe koha, masni, për një kohë shumë atë shkurë të shta mund të bëhet? Koha shumë atë shkurë, doon ideja është që ti eliminën disa detyra që jenë të ripërsëritshme. E treta është që po heket ajë tavani i mundësive, doon të ashtë i mundësh me kryu me bo qka të dush edhe me iniciativa si kjo që është e web summitit, që ti mundesh me shku me pase dhe i ku mundet me u zhvillu kjo platforma dhe një faforme jena në një val zhvillimit që është e njëjtë për krejt. Që që kjo është aja pjesa e potencialit që i kem na, që është ta edhe arbi që se dikush e merë si rëzisht edhe reflektën bi këto zhvillime edhe adaptën me këtë trend, atërë në mendej që na si Kosovë mundet me nëzoni hapë, sigur se që e gëndëzën hapin mas luftës me zhvillim të infrastrukturës, për shtana së të bojmë outsourcing në shumicën e veneve të botës, edhe ideja është që me na njoftë, na e dene këna fullë dhe maherët, e këna një farë pjarit keqë për venin tonë, fatmisësht për neve që e këna një presidente që na prezentën edhe na promovën në mënyrën matë mirë të mundshme edhe lidhjet të cilat i kryen, na mundësën neve të tjerve me i barë frutat një faforme
për me qitë, sepse në fund ditës ne na vend shumë i vogël, po kjo është përparësi në këtë rast, për shkak se na mundu me implementu sistemet shumë a shpejt, për shkak se foli për digitalizim të tregtis, ne jemi dikon 30 mijë biznese të regjistruar në RBK, përse që 30 mijë biznese është një database tepër e vogël, këtë se hina se jenë të blet dy sheka, e po është komodita i kështë 8 milion konsumatorë, vëdhejnë më shumë që pavëna, ma shumë ka dhona kompanija që është dyshega se biznesi, kështë që digitalizimi si proces është shumë fesh ma i letë dhe ma i shpejt. Kena nevoj shumë për investime, kena nevoj shumë për vëmendje të politikë bërzve, për me mujtë me vendosë në këtë zhvillim ose këtë adaptim në që drejtim ku përfitojmë krejt. Shumë që prezidenti apo jap shumë vëmendje, ajo ka qenë edhe për krah jush gjatë këtyre ditëve në Katar dhe për të rregulluar edhe shumë punë të tjera diplomatike. Por dua të dalim pak tek ajo që ju bëni vazhdimisht edhe trajnimi i të rinjve. Keni menduar për ndonjë trajnim pikërisht i adaptoni disa prej njohurive që i keni mësu gjatë këtyre ditëve në Katar, që mi trajnua dhe rinit të rritë e vendit? Vërtet, tash e para duhet me qenë normalisht trajnimi në ato që e folëm, në aftësitë të në me mendu. Kjo është shumë rëndësishme, se cili prej nesh, pavarësisht aftësive që shumë e drejtë valoni i përmendi, për i dim, 5 vjetë zgjatë, mëson sot me kodu, nuk e din mas 5 vjetë, qysh kom e ndryshu kodimi, që na po mendojmë si profesioni ma prospektiv në ruzull tash për momentin. Qëfar do një rije që mendojmë, këta duhet me qenë kryesore. Kjo këmë qenë në bazë konceptuale, në baza praktike normalisht. Këmë qenë inkorporimi i inteligencës artificiale, i kodimit, po gjithashtu i zgjidhjeve cilat mundësojnë me pas një far marketi, një far trego globali. Kishë me qenë e mirë që prej tash na me mendu që në Web Summit, herave tjera me qenë jo vetëm si pjesë marës, po gjithashtu si prezentues, me qenë me produktet, me shërbimet tona, me e fut Kosovën me aktere që janë në tregun global, kjo kështë me qenë kryesor, tash edukimi du të me qenë vegël që na mundëson në këtë aspekt, normalisht. Neve në nevojitet shumë me punu gjithashtu në mindsetin ndërmarës, në kuptimin me qeni përshtatëshëm, mos më otut, me reziku, me bo biznes, me tentu me jap dhijen tonë në vlerën e përgjithshme. Qysh e tha me drejt valonin, na nuk kena matë pa dishëm se tjertë, internet kena. Kështu që pavarësisht problemeve, sfidave që i përmandëm, gjithmonë shprej sa, shu që trajnimet, aftësit vanojnë funksion gjitha këtyre. Me mësu pak me kodu, me mësu pak me fol me tjertë, me mësu pak me prezentu, me ditë me e shfrizua inteligencën artificiale, teknologjinë përgjithsi në benefit, me mësu ma shumë prej saj, e gjitha këto aspekte kanë mu inkorporu edhe ma shumë edhe prej vizite, se pam edhe validum që shumë sanën që i bojmë Kosovë, i bojmë njëjtë edhe në botën e zhvillune. Kështu që një farë rrugë, sidomos akteret e biznesit dhe të organizatave që në pavarë një farë rrugë të drejtë e kemi. Kështu që veç duhet shpejtësia ndoshta me ushtu edhe normalisht përfshimja masës. Dumi sa ma shumë njerës të rime i përfshi në këto punë që po i bojmë gjithë, që mi pas mundësit e ngjashme. Allakateve që ka filua me trajnime, sepse ka vazhdimisht trajnime? Po, e kom update pa kurikulën me të treja, të në pata fatë edhe me qenë dy këto masterclasses të metës, edhe pomë të trendit edhe që ka po vinë. Adë në fatë mirësesht në jena shumë mirë me atë pjesë, po definitivisht AI për ndryshën edhe mënyrën të borit biznes. Edhe kitë sesionit që i këmë dje kanë pas të bojnë me edukimin, për me pas se që ka po bojnë atë tjertë, e pas që kërkush nuk e ka një ide të kjartë, se për që ka mi mësu njës, për shkak se në që se fëllëshë për këto kompanit cilat vetëm jënë bazume në AI, koncepti të në është që nuk kam e dëvyt staff përsej që din me implementu AI, po që din me e shrydzu për punën të cilën e bënë. Që se fëllëshë me implementu ose integru sistemeve, ata se pytja jam ishë, a ka mu marë IT-ja, a ka mu marë për shumë për financa, për zyra ligjore me implementimin e AI-t, apo ka mu kryu një departement i ri. Shkak se nuk është e definu me kjartë
të kush i bjen përgjithësia. Kështu që si pas aty në edhe që folëm, ideja është që IT-a gjithmonë ka me pasë këtë rolin e implementuset e këto, po ka më kriju një ekip i përzim për me mujt me e automatizu. Edhe ideja është që momentin kur te e bën setup, atër nuk ka me pasë nevoj edhe që kjo është komplet ideja saj. E dyta ke shku në një round table bashkë me Arbrin, ke direktoresha e muzeut islamik dhe muze, galeris dhe plotjere, dhe ata e shishin problemi, qyshe e oj, kam ndiku me ndalu njerës me Arbrin vizitu, ato e aty kur propozumi dhe diskutum se përshka këtë na nuk shkojnë atë muze, po i tregu eksperiencën e fëmijëve të me, qysh me VR, po shëtisin edhe për shikojnë këtë botën, edhe ata e vrejshin që na mujna me kontribu me koncepte dhe ide në qatë tavolin që aty, përshka këse dësene i kena nga përparsi. Pra, ata nuk kemë venet që kanë 100% internet. Nuk kanë, të na kemi generata që në rritë me internet dhe me telefon. Pra, generata dhe mas luftës, përthuj se ke që në rritë me internet dhe me telefon. Kështu që na një farë brume e kena, Adem, edhe normal që me trajnimet, unë veç kum fillu për shkak se u inspirova te për shumë atje, me i kriju qëto modulet që me aftësu njës të pak të me i përdor për punë të veta, detyrat të veta të cilat i kanë. Shumë mirë. Shpesoj që keni me sjellë në mënyrë më të mirë të mundshme gjithatë një uri edhe në vendin tonë, në kompani të ndryshme, sektore të ndryshme, edhe në televizion besa, sepse atje keni diskutuar besoj edhe për këtë pjesë. E dim që jemi duke u përballë me sfidat ndryshme në punë kohëve të fundit, kështu që uroj që ta nxojmë edhe ne hapin kontror. Faleminderit juve që jepni hapësirë për me diskutu kësi tema. Na në mene nuk kem një një ofë, po kem do tema të lëthë të diskutu me këtë hapësirën publike të na, që që u shgënjim na vetë adin me dësene, po faleminderit edhe gjithmonë që në jepni ke mundësin me tregu që ka në trendit edhe me inspiru të tjertë me... Knaci ajo në Albert Fajnë. Gjithashtu faleminderit, shumë për prezencen, për hapsinën, gjithashtu, Valoni i përmendi është për mu lavdu edhe qasja presidentet zyres saj, që mi përfshi ju veç politikë bërësit, po edhe ata që e bojnë punën në teren gjithë dit, ata që e mbojnë është a barën në materon të shëqnis, kështu që faleminderit juve dhe Klan Kosovës për hapsinën, po edhe për diskutimin e mirë sot. Faleminderit shumë.